Sot besimtarët musliman kanë filluar agjërimin e muajit të shejtë të Ramazanit, mirë po për shkak të pandemisë, ata ende nuk kanë mundësi që të falin 5 kohët e namazit në xhami dhe as namazin e taravis. Namaz ky që është karakteristik e muajit të bekuar të Ramazanit. Në lidhje me këtë situatë pazakonshme në këtë muaj të bekuar të Ramazanit, të referenti për arsim fetar pranë myftinisë të Tetovës, Xhemil Efendi Mehmeti, theksoi se brenda këtyre mundësive, do të mundohemi të jemi aktiv me lexim të Kuranit famëlar në për xhamia që gjallëria në për xhamia tona të ekzistojë. Do të jemi pranë xhamatit në formën online me ligjërata me qëllim që të gjithë besimtarët musliman ta përjetojnë atmosferën e Ramazanit. Brenda këtyre mundësive, jemi munduar si myftini në krye me mëftiun, të marim masat e duhura në maksimum, që gjallërit në përgjamia të ekzistojnë, formën e Kur'anit, njëherë lezimit Kur'anit, lezimit dimma, lezimit ezaneve me altoparlantit, mënyrë këtë ndigjohet të vetëbanimet tona, që bile muslimant këfshin edhe nga larkë, ta përjetojnë atmosferën e Ramazanit, por edhe, do ashtë edhe një ziaret, kështu pak ma të kufizum, do të kemi me gjemaatet tona, edhe fal kontakteve që kemi, veçerisht edhe nga pikpamje teknologjike që na ndihmon ne gjdo rast, asnjëherë nuk kemi qenë të shkputur. Pandemia me virusin korona do tjetë mbase një sprofe vërtet për besimtarët musliman në mbar botën, pasi që nga pasojat e kësaj pandemie preken edhe shtyllat e islamit.